si completa questo circuito che è cominciato. Në kalendarin e aktiviteteve të planifikuara dhe realizuar në kuadrë të 30 vjetorit të udhtimit të rreth 20.000 shqiptarve me anije mbulore drejt shtetit fqinj në vitin 1991, ishte dhe përurimi i memorialit Sono Persone, janë njerëz, ideuar nga një artiste italiane. I vendosur në shëtitorin Taulantia, i njëjti do të përrohet edhe në shëtitorin përgjatë vijës bregdetare të barit gjatë këtyre ditve. Veçantia e kësaj vepre artistike dy-dimensionale është se ka formën e bashkë të anijes dhe në të njëjtën kohë edhe të një libri të hapur i cili plotësohet nga një tekst i shkruar. Por një sy i kujdesshëm nuk mund të anashkaloj gabimet drejtshkrimore të fjalëve të shkruara në memorial. Megjithëse janë të pakta, ato nuk respektojnë standardin e gjuhës shqipe. Një pakujdesi që nuk mund të anashkalohet edhe nëse memoriali do të ishte thjesht një dhuratë e artistes italiane. Në shëtitorin Taulantia, nga mbrëmja djeshme, është tuar edhe ky memorial, janë njerëz, në pritje të ndrejqjes e gabimeve drejtshkrimore që në rastin më të mirë, një kanë zbeur vlerën.